Nga muaji mars në Tetovë është mbyllur këshillimorja për viktimat e dhunës në familje. Kjo është për shkak se mungojnë mjetet financiare. Shërbimet e kësaj qendre për mbështetje të grave që kanë qenë viktimë të dhunës në familje janë ndërprerë shkaku se qendra nuk ka pasur mundësi financiare të trajtojë këta viktima. Disa komuna kanë miratuar mjete financiare, por disa nuk kanë dar as pak mjete për këtë qendër. Shërbimet kanë marrë 60 gra, kurse në mesin e këtyre shërbimeve ka pasur edhe strehimore të përkohshme. Shërbimet e kësaj qendre u lanë në pushim për shkak të mbështetjes financiare. Sot jemi këtu që të riaktivizojmë shërbimet për shkak se gjatë bisedave tona me komunat e rajonit të Pologut, veçanërisht komuna e Tetovës ka miratuar buxhet prej 600.000 denarëve, komuna e Zhelinës ka feedback pozitiv edhe ka miratuar në këshill buxhetin, komuna e Të Artës edhe komuna e Bogovinës. Fatkeqësisht, feedback negativ kemi nga komuna e Përvenicës dhe komuna e Jugunovsës, të cilat shpresojmë që të mendojnë dhe ta mbështetin këtë qendër e cila i përfshin shërbimet e specializuara për krejt rajonin e Pologut. Për këtë arsye në hotelin Merkur në Tetovë është mbajtur ngjarje humanitare për një jetë pa dhunë për të siguruar ndihmën e vazhdueshme dhe të sigurt për gratë dhe fëmijët viktima të dhunës në familje. Qëllimi i kësaj ngjarje është grumbullimi i mjeteve financiare për të siguruar qëndrueshmëri dhe funksionim të vazhdueshëm të këshillimorës për ndihmë dhe për krahje të grave dhe fëmijëve viktima të dhunës gjinore dhe në familje, qendra për mbështetje e grave Tetovë.